Dalin në dritë dokumenta 100 vjeçare të gjykatës së Korçës, bëhet fjalë për vendime gjyqësore, dokumenta notariale dhe hipotekore, si dhe i gjithë aktiviteti i kësaj gjykate përgjatë 100 viteve. Një pjesë e këtyre dokumentave janë paraqitur në një ekspozitë në ambientet e gjykatës së Korçës me rastin e ditës së drejtësisë. Për kryetarin Admir Belishta, e veçanta e këtyre dokumentave është ruajtja e tyre me fanatizëm, si në asnjë gjykatë tjetër të vendit dhe mënyra se si janë shkruar dhe përpiluar juridikisht. Ditës drejtësisë përurojmë këndin e dokumentave historik arkivor, stenda e cilit përmban dokumentat më të vjetra të arkivës gjykatës së rrethit gjyqësor Korçë. Në këtë rast duhet i shprej mirënjohje paraardhësve tanë, të cilët kanë ditur të ruajnë, administrojnë dhe mbrojnë gjithë dokumentin arkivor, i cili përbën vërtet një thesar dokumentar. Në fakt ne kemi dokumenta që kanë kaluar moshën 100 vjeçare. Dokumentat e vitit 1917 datojnë që në janar të këtij viti, pra janë 100 vjet e 5 muaj. Janë dokumenta të cilat janë ruajtur në mënyrë perfekte, me një stil dhe një shkrim shumë cilësor, ndërkohë tregon dhe profesionalizmin dhe kualitetin e personave që i kanë mbajtur. Kemi kontrata, kemi vendime gjyqësore, kemi taksa mbi aktet apo purga të kohës, kemi proces verbale të seancave gjyqësore. Dhe vërtet, këto janë pak, por tregojnë shumë, sepse në arshivën e gjykatës ndodhen dhe një mori dokumentash të tilla. Ne kemi treguar dhe reklamuar këtu vetëm disa dokumenta, pra 9 dokumenta arkivor, të cilat tregojnë qëllimin e kësaj stende me vlera edhe për gjykatë. Nëse në gjykatën e Korçës dokumentat janë ruajtur që prej 100 vitesh, sot duke se është e vështirë për të ruajtur të gjithë dokumentacionin aktual.